Mendoj se është më se evidente se në këto zgjedhje vota shqiptare është e përçarë, përse se vetëm pak ditë në ndajnë nga procesi i votimit. Ndërko që për herë të parë të shqiptarët, do të kisha thonë për herë të parë të shqiptarët paraqitet një numër kaq i madh i subjekteve politike, do të ishte shumë produktive për zhvillimin demokratik për shqiptarët në Maqedoni, sikur të gjitha këto subjektet e vogla politike, subjektet e reja politike të ishin bërë bashkë për ta luftuar pushtetin aktual. Mirë po kjo fatkeqësisht nuk arrit dhe dalja në zgjedhje veçma se partive të reja politike ne jo vetëm që përçarën subjektin politik shqiptar, po kjo përçarje ndikon drejt për drejtë në ndopsimin e faktorit politik shqiptar në Maqedoni. Nëse ndalemi dhe analizojmë disa cikle zgjedhore edhe vite më parë, ka ndodhë njëjta, sepse sistemi zgjedhor në Maqedoni nuk u favorizon partitë e vogla dhe si rjedhoj votat e partive të vogla, ato pak vota zakonisht që grumbullojnë, arrit të marrin partitë e vogla, shkojnë në konton e partive më të mëdha, respektivisht në numrin më të madh të partive më të mëdha politike maqedonase. Dhe kjo, si pasoj e kësaj, atëherë shqiptarët përdofsohen dhe numri i deputetëve janë më shumë se i bindur kësaj herë dhe tjetë më i vogël i deputetëve shqiptarë në kuvendin e Maqedonisë. Më mirë, ju deshte skenës politike e shqiptarës si ndërëmi i Luginas, si ndërëmi i Maritazi, krimi i sa pes partive politike shqiptare, po me një fjallë, mos vëllë janë kretë në kuadrë të një agendë të më duku i tjetër? Unë nuk e di, a janë ndë një agendë e huj, po e di që agendë shqiptare nuk mund tjetë. Për shak se përçarja e votës shqiptare dhe lufta për barjaktarizëm tek partitë e reja dolin në pak kësaj radhë dhe nuk arritën të bashkohen për të eventualisht për të grumbullu sa më shumë vota. Si rjedhoj e kësaj, shqiptarët kësaj herë do tjetë të dëmtuar politikisht dhe mendoj se këtu kemi të bëjmë jo më shumë me një vizion të qartë të partive të vogla, për shkak se nëse vetëm ndalemi dhe analizojmë fushatën zgjedhore, atëherë partitë e reja ose partitë e vogla të kisha thënë se që tani janë të vetëdijshme për forcën e tyre politike se sa do të arrijnë në më 11-10 vjetor të grumbullojnë vota. Por këta me apo pa vetëdije nga kapriçët e tyre politike nuk arritën që të bëhen bashkë dhe si pasoj e kësaj sigurisht që do të dëmdojme si shqiptare, si faktor politik në Maqedoni. A të tjetë kënë një rast i mirë që pas zgjedhjeve të kandevën politikanë të tanë dhe të vendisohë? Mendoj se gjdo herë pas gjdo cikli zgjedhor që ka ndodhë kjo dukurit e ne kemi thonë se në për zgjedhjet e arshme do të vendisohën dhe do të meren masat të ndryshme, do të veprohet pak më ndryshme dhe do të hartohen planet të ndryshme, por kjo nuk është arrit as njëherë. Fatkeqësisht, partitë e reja politike provojnë në një cikl zgjedhor dhe dështimja ti në atë cikl zgjedhor përfundon për ta gjithë shka. Dhe më pas dëshprimit nga rezultate, nga votat e mara, atëherë ne nëse vetëm dalim edhe analizojmë, mund të jetë diku 20-30 në numri i partive shqiptare që kanë marrë pjesë njëherë ose dyherë në cikle zgjedhore dhe ma janë shu si se egzistuari. Kjo besoj që do të ndodhë edhe pas 11 vjetorit, por pasojat e këti veprimi do të ndjejnë vetë shqiptarët.